Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tadashur besimtar. Në këto ditë jemi gjithë në ndjekje të bekimeve të Ramazanit, këtij muaji të dashur dhe të bekuar. Duhet ta them gjithsesi se Muhamedi alayhis salam kur na përgëzoi për ardhjën e Ramazanit, një hadith thotë se ju ka ardhur muaji Ramazanit, muaji bekuar. E përsëris këtë hadith nga se kështu e ka filluar pejgamberi alayhis salam hirën në Ramazan. Imagjinoj se do të na kështë thënë kështu ai sallallahu alaihi wasallam, po të ishte në mesin ton në këtë Ramazan të vitit 1442 Hijri. Kaq shumë vite pas Muhammed alayhi salatu wasalam. Për atë në kërkim të bekimeve të Ramazanit e filloi me këtë thënie të Muhammedit alayhi salatu wasalam, etakum shahru Ramadan, shahru mubarak. Dhe përpiqem gjithnjë të shoh bekimet e këtij Ramazani. Bekimet që i sjell ky muaj i dashur për ne. Sonte kemi të bëjmë me një bekim tjetër nga bekimet e këtij muaji të dashur, me një mirësi tjetër nga këto mirësi të cilat i sjell ai në mesin ton. Një punë të cilën vetëm Ramazani mund të bëjmë ne. Ramazani, nga se në Ramazan ne agjerojmë. Muhammedi a.s. në një hadith të rëgon për vlerën e madhe të agjerimit në file dhe thot: kush agjeron një dit për hirë të Allahot, në qofë se i jipet shpërblim mas ari sa krejt toka, nuk do t'i pagua shpërblimi, nuk do t'i jipet haku për agjerimin që e ka bërë, përveç se në qofë se do të paguashte në botën tjetër. Pra, për një ditë të vetme të cilën njeriu besimtari i agjeron për hirë të Allahut Azza wa Jalla, në qofë se do t'ishte dhenë krejt tokëm mbushur me arë, ose një sasi e madhe ari sa krejt tokëm, nuk do t'ishte dhenë haku ti për atë agjerim që e ke bërë, sepse shpërblimin për këtë agjerim mund të marrësh vetëm në ditën e gjykimit. E tani, kur thot kështu Muhammedi a.s., imagjino vëlla, çfarë shpërblimi mund të jetë ki? Unë e di, të gjithë ne, do të thonim se është ball për ne, në qofë se do të na jipte dikush, jo tër botën me arë, po për një ditë në qofë se do të jipte dikush, një kilogram arë dhe ajo do të na dukesht të neve shumë, një kilogram arë për një ditë, kush nuk do të agjeronte? Në qofë se do të thirë të dikush sot të njerëzit, o njerëz, kush do të agjeroj ditën e nesërme, do të marrë nga shteti një kilogram arë, të gjithë njerëzit do të agjeronin, edhe ata më të doptë do të bërin gara nesër të agjerojnë, sepse do të marrin për shpërblim, për agjerimin që kanë bërë një kilogram arë. Kjo për ne është shumë e madhe si shpërblim për një ditë agjerimi. Mirë, po për Allahun kjo nuk është asgjë. Andaj, Muhammed a.s. nga përgëzon dhe thot, jo një kilogram, jo një ton, jo një anije madhe madhra shme arë, po krejt toka me arë nuk mjafton për të paguar agjerimin e një ditë vullnetare për hirë të Allahut Azza wa Jalla, sepse shpërblimi për të mirët vetëm në ditën e llogarisë. Allahu Akbar, po që ke përgatitur për ne, ja Rabbel Alamin, në thuaj, që mund të jetë e shpërblim? E po ku mund të dim ne se çka përgatitur Allahu për agjerimin e ditëve tona në botën tjetër, në ditën e llogarisë? Le t'ja lëm këtë sekret njohurisë së Zotit dhe le të presim që jo për një ditë që agjerojmë, po për ditët që i kemi agjeruar, po edhe për farzët që agjerojmë, jo vetëm për nafilet, për këtë Ramazan të bekuar të cilin agjerojmë, t'ja lëm shpërblimin sekret Allahut Azza wa Jalla. Le ta mbaj atë sekret për vetë Zoti, nga se nuk na ka shpaluar se çfarë mund të jetë shpërblimi. E për ne le të mbetet vetëm një befasi e mirë në botën tjetër, kur të takojmë Allahun Azza wa Jalla dhe do të na thuaj: "Ja shikoni, ky është shpërblimi për një ditë të agjerimit tuaj. Ky është shpërblimi për dy ditë të agjerimit tuaj. Ky është shpërblimi për ditën e tretë. Ky është shpërblimi për një muaj të Ramazanit. Ky është shpërblimi për dy muaj që kanë agjëruar. Ky është shpërblimi për tërë jetën tuaj që kanë agjëruar Ramazanin." Allahu Akbar. Kur njeriu gjurmon në premtimet e Zotit, edhe ato mesazhe që na ka mësuar Muhamedi alayhis salam
Për botën tjetër, si mishë që në ka dhenë, njeriu mendonë se a thua do të ketë dikë që do të bëhet azab, që do të dëshkohet në xhehenem, mbas gjithë këtyre shpërblimeve. Në qovë se 70 vjetë do të largoheshëm me një ditë nga xhehenem për ditën që kemi gjëruar. Në qovë se për një ditë agjerimin, na filë, do të kemi aqë shpërblim të madhë, që do të ishte mëj madhë sa krejtë toka mbuluar me arë. Po atëherë, a thua, ka vend për ndëshkim dhe kështu besimtari ngel gjithnjë me shpresë në shpërblimin Allahut, por nuk duhet ta mohojmë edhe me frikë nga dëshkimi i tij, edhe pse shpresa e mbulon frikën në takimin me Zotin. Le të mendojmë mirë për Allahun, sepse Allahu është ashtu si e mendojmë ne atë. Dhe ne le të shpresojmë se Allahu do të na falë dhe të na japë këto shpërblime të cilat i ka përgatitur për ata të cilët agjirojnë. Allahu na e bëftë kabul këtë agjerim, Allahu na bëftë kabul ditët e Ramazanit, ditët na fili që kanë agjeruar besimtarë për Ramazanit, dhe në mundsoft të agjerojmë dhe ditë tjera, edhe pas Ramazanit. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.